Tylbja e Goçes, një vend i shenjtë për Bektashin, është rehabilituar, duke u rihapur sërish për besimtarët. E pozicionuar në Maliq, ndër vite ajo ka shërbyer si një vend lutje për banorët e Gorës, Oparit, Vithkuqit, Korçës, Gramshit, Elbasanit e më gjerë. Tyrbja e Goçes vlerësohet nga besimtarët për rolin e mekimit të vlerave të Zotit, por edhe vlerat historike që mbahet për banorët e zonës. Ajo rezistoi pushtimeve të ndryshme, por edhe sistemit komunist. Në fjalën e tij, kryegjyshi botror Haxhi Dede Baba Edmond Brahimaj vlerësoi se Tylbja e Goçes ka qenë mbrojtëse për krahinën. Miserët në këtë ditë shenjë këtu në Maliq, në Tyrbjen e Goçes. Në këtë tyrbe që ka qenë roja e kësaj zone, ka qenë brojtëse e kësaj zone, ku njerëzit kanë marrë energji pozitive, janë lutur Zotit për mirësi, për dashuri, për paqe, për gjithçka të mirë. Kjo tyrbe dhe ata që e kanë riparuar këtë, Zoti ju bëftë dritë. Kryebashkiaku i Maliqit, Gëzim Topçiu, vlerësoi se rekonstruksioni i këtij vendi të shenjtë jo vetëm do të shërbej besimtarve, por edhe do të shtojë turistët. Kjo Tylbe sot është më mirë se para disa kohësh, e patjetër është edhe më vizitueshme, jo se s'ka qenë më parë, por besoj që sot do të nesër ditët në vazhdim do pres më shumë besimtar, kalimtar, edhe pse mund mos jenë bektashin. Tylbja u rindërtua nga gjykata bektashiane Korçë, Bashkia Maliq, si dhe nga kontributet e besimtarve. Kjo tylbe tashmë e hijeshuar, rindërtuar dhe zjeruar me ambiente dhe infrastrukturën e duhur, do të jetë një vend lutje për besimtarët, si dhe një pikë ndalimi për të gjithë turistët që do të kalojnë pranë saj.